Fillimisht, sa të sigurt janë ushqimet që konsumojmë, pavarësisht se mund ta kemi bërë shpeshherë këtë pyetje, vijon të jetë po e njëjta. E njëjta është në fakt dhe nuk mund të themi që jo. Patjetër. Ka ushqim të sigurt, ka ushqim të mirë, siç ka dhe ushqim të pasigurt. Ajo çfarë e shqetëson besoj konsumatorin sot është fakti i rritjes çmimeve, të cilat do të ndikojnë që njerëzit për shkak të varfërisë, nivelit të ulët ekonomik, të zgjedhin ushqime sa më të lira. Të blejnë ku mundin dhe kjo bën që niveli i sigurisë ushqimore të bjerë në këto momente. 7 qershori është vendosur dita botërore e sigurisë ushqimore nga Asambleja e Kombeve të Bashkuara në vitin 2018 për shkak të numrit lartë në nivel global të prekurve nga smundjet ushqimore, por edhe të vdekjeve dhe veçanërisht fëmijëve nën 5 vjeç. Dhe kjo shifër, dhe më shifrat e përvitshme janë diku te 2 apo 3 milion të prekur njerëz nga smundjet ushqimore, një pjesë e tyre 700.000, 750.000 të vdekur. Por kjo nuk është shifër e saktë asnjëherë sepse ka vende të botës së tretë të cilat nuk raportojnë fare shifra. Dhe niveli sidomos ato ku ka më shumë problematika në fakt. Pikërisht, por ato që nuk është se merren, nuk as nuk bëjnë studime, as nuk kanë raporte e tjera, nuk bëjnë raportime në Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Dhe ndoshta edhe për shkak të këtyre vendeve, për sensibilizimin e mbar botës u vendos që të ishte një ditë, siç ka për shumë çka tjetër, shumë data të ndryshme, qoftë për shëndetin e tjerë, u vendos të ishte një datë për sigurinë ushqimore, siç është ajo data domethënë një ditë për ushqimin, pra dita botërore e ushqimit që nuk është e sigurisë ushqimore, pra për qasjen në ushqim të njerëzve, vendos sepse është një temë mjaft e nxehtë në çdo kohë. Jo sot nuk ka qenë ndje, por do të jetë gjithmonë temë e nxehtë çështja e sigurisë ushqimore.